Kush është? Curr me fener, ditë e madhe, ditë e Zotit. Po pak e vron, po ka bë Zoti verë, me këmish me bojqilli. E ma vete, e kaltër, blue. Domthon, kundi të thën, a është Haxhi Makull, a është tespishte, a është bakllava. Vetëm për të thënë. Kush i merr 5 sopa i ka 4 euro, 10 sopa 8 euro. Domthon gati shkoj. Ata që janë fatlum të nxojnë kungullin edhe e pjekin. Mos harroni, kivi, e thet 79 karot kivi, 7 euro e 99, 10 kivi dhe plastika. Falet. Domthon 79 cent është paqeta kivit. Dardha, dardha shëna prime ose dardha abat. Dardha abat është 1.20. Kush e me arkën, bëhet që bëhet, bëhet falum se lidhëm. 1.10. 1.10 parë, 20 e Mandej një 30 me gajbën. Kesim, keni hajvar apetitit, o 5 euro dhe kapok, falës. Do më portokalli, 80 cent kila, kush e me arkën e ka me 69 cent. 69 cent me arkë, ekstra frut, bio portokall, grekos, jaranës, gërbeshës, o papagano. Që hurme? Hurme M paket. Këto janë hurme M paket, janë të mon Dubai. 10 euro një kile, unë sa një qebap i hyskës. Hyskës prezente, të mon hurme, të mon. Si me hunga qebap hyskës, o qërë, që ka që? Hyskës, qebapës, currës, o jaranës, o hyskës, o papaganës. Hyskës gjënë të rrethit për Shqipni, që bëhet mirë, lirë. Kush e me një 5, edhe një kosë ka falas. Të hyska, mos harroni. A qebap, që, që, që. 10 euro, M paket, hurme. Para masë, ka dhe kësi hurme 2.5, kush i merë, një paket i ka 12 copa, jo 26, po 25 euro kutia 12 hurme, curri ka po zbrite për hurme për Ramazan. Të shija kina, 5 euro, po dëgjona, lahna me kof, 5 euro dhe kofa, fale, të më, feton lahnën, feton edhe longën e rasojit. Speca me utër, speca me karot, pasul, 2.5 dhe pasul, 4 euro. Bananos, ora, 4 euro. 4 euro, ora, po bakllavën kush e bon? Që molla kush arke? Molla për molla për diabet ose molla për sheqer. Ata që kanë sheqerin, o ja hek, o ja lën krejt. Një gjysë kilo mollës, kush e me arke në kanë 1.4. Veza, 39 ves janë të ujë moj drinit, janë të lurve. Ujtë, ra, që ujtë, vo, rakovinës. Portokolla, molla, hajdare, molla, pike, pike, molla, hoke, hoke, lahna, që sa lahna. Do më lahna të fundit për së vjet, ata që janë vanu me shitur shinë, munë shtin, do më ka lahna të mira, janë lahna bio, kanë hekër, kanë cement dhe armatur. Uj, kërë. Po nuk i po, po piten kosh me po. Ajo që ka po piten o smut njona, shka i njona? Panakus, currës, papaganës dhe porri. A më ka bërë të për shkojmë, se bibi pa shkurt, do më kungulli o 80 cent, kivi është 80 cent, molla 99 cent, portokalli 69 cent kush e merr me paket dhe spanaku. Qys I love you diaspora një punë të mbarë. Diaspora infuzioni Kosovës. Qys diaspora suri dhe me zemër. Punoni me na fronga verës si na bo risk krejt. Qys diaspora.